Duke pas parasysh edhe trendin që po ndodh në Shtetet e Bashkimit Evropian, rritja e çmimit të derivateve të naftës, po edhe rrethonat e luftës gjeopolitike, kemi propozu që Qeveria e Republikës Kosovës t'i ndërmerr dy masa fiskale. E para, që ta ul normën e tatimit të akcizës për derivatet e naftës dhe e dyta, ta largoj plotësisht për një periudhë të caktuar, përkohësisht. Dihet që tatimi i vlerës së shtuar është tatim i konsumatorit, nuk është tatim i kompanisë, kështu që çdo ulje tatimit të vlerës së shtuar apo largim i përkohshëm do të nënkuptonte ulje e çmimit të derivateve të naftës dhe një lehtësim më i madh për qytetarët e Republikës së Kosovës. Po trendi është duke u rrit, trendi është duke u rrit, shumë vend tash, kjo nuk është një risi veç për Kosovën, ose nuk është një kërkesë që vetëm Kosova duhet ta zbatoj, kanë filluar shumë vende të Bashkimit Evropian për me ndërmarrë këtë masë. Kemi edhe shumë vende të Bashkimit Evropian që kanë filluar me masa kufizuese të tjera mi vendos, kështu që duhet një ndërhyrje urgjente e menjëhershme nga Qeveria e Republikës së Kosovës që ta stabilizoj tregun dhe të ndihmoj qytetarët e Republikës së Kosovës që të mos i ulet standardi jetësor dhe mos ta ndijnë këtë rritje të inflacionit apo këtë krizë e cila është duke na ndodhur tani. Pritjet janë që do të shkojnë duke u rritë çmimet, sipas trendit që jemi duke pa dhe sipas analizave që jemi duke i bërë, mirë po sa do të zgjatë kjo periudhë nuk dihet për momentin. Për këtë arsye ne kemi propozuar që të kemi masa të përkohshme për aq sa ka nevojë derisa të stabilizohet gjendja. Po më varet tani se cilën sa do të jetë përqindja e uljes, për sa përqind do të ulet norma e tatimit të akcizës, po ashtu më varet sa do të jetë tatimi i vlerës së shtuar nga derivatet e naftës, apo do të ulet tatimi i vlerës së shtuar, mirë po sipas analizës tonë, kjo do ndikoj rreth 30 deri në 40% që çmimi i naftës të ulet, prap nën supozimin se do të largohet tërësisht tatimi i normës së akcizës apo edhe tatimi i vlerës së shtuar. Dhoma e Tregtisë e Industrisë ka kërkuar dhe kërkon që me urgjencë Qeveria e Kosovës të ulë taksën dhe akcizën në naftë, siç janë duke vepruar shumë vendet e tjera dhe rasti i fundit edhe Italia, në mënyrë që të kemi një ulje të çmimit, i cili është duke ngarkuar jashtëzakonisht biznesin dhe qytetarin në blerje dhe njëkohësisht është duke ndikuar drejt për drejt në rritjen e çmimit të konsumit si rezultat i rritjes çmimeve të naftës dhe transportit të saj. Kjo është një nevojë emergjence që një afat spaku 3 mujor, në mënyrë që të kemi një stabilitet, sepse situatat me të cilët është duke ndodhur në Iran dhe në gjithë botën, mund të ndikoj edhe që të kemi rritje edhe më të madhe të çmimeve se sa kemi aktualisht.